Rikthehemi në transmetim të drejt për drejt, tashmë për të folur për konsumimin e vitaminave. Pa diskutim që në gjithë botën, ashtu edhe në vendin ton janë medikamentet të cilat ne mund t'i marrim dhe t'i blejmë jo vetëm në farmaci, madje edhe në marketet të ndryshme, pavarësisht nëse duhet të konsultohemi apo jo, ne në momente të ndryshme apo në stin të ndryshme të vitit, marrim dhe konsumojmë vitamina, qoftë omega 3, qoftë vitaminat zakonshme, qoftë multivitamina në mosha të ndryshme e kështu me radhë. Si duhet të konsumohen, çfarë ne duhet të dimë dhe a mund të kenë efekte anësore, edhe pse ne mendojmë se ato janë thjesht vitamina, për këtë me mua në studio ndodhet farmacistja dhe pedagogja gjithashtu, Edlira Kaloshit. Falenderoj që je këtu. Faleminderit për ftesën. Kem në studio. Nëse ai ta mendosh holl një farmacisti nuk është se intereson shumë të thotë që vitaminat nuk duhet konsumuar. Gjithmonë farmacisti nga ana profesionale gjithmonë duhet. Jo, e mora kështu nga ana e biznesit. E biznesit. Në parim duhet të jetë shëndeti i pacientit, pa diskutim. Ne mendojmë se janë vitamina, janë ato që ne na duhen dhe i marrim në forma nga më të ndryshme. Por çfarë duhet të dimë përpara se të shkojmë dhe t'i blejmë? Në mendjen e njerëzve gjithmonë fjala vitamin, kjo amin e jetës, ashtu siç ajo përkufizohet, është diçka si shtesë ushqimore që ti e mendon pa asnjë lloj efekti anësor. Por në fakt, si të gjitha gjërat e tjera, edhe uji i marrë me tepër, ndoshta të jep atë efektin anësor. Kështu që mirë është që gjithmonë të këshillohemi me të gjithë anëtarët e kujdesit shëndetësor, me farmacistët, mjekët, qoftë dhe me njëri tjetrin për të pasur një informacion sa më të plotë. Vitaminat merren fillimisht për pamjaftueshmëri, pra nëse organizmi nuk ushqehet ashtu siç duhet, ose për të parandaluar pamjaftueshmërinë e marrë nëpërmjet ushqimeve. Kështu, vitaminat i ndjekin njerëzit që nga momenti i parë i jetës së tyre. Një grua shtatzan merr vitaminat e rekomanduara gjithmonë nga mjeku i saj, për të pasur një mbarvajtje sa më të mirë të shtatzanisë. Kështu fillohet me acidin folik dhe me vitaminat C për të formuar tubin neural të bebit, sa më mirë të jetë e mundur, pra të kemi një fetus sa më të shëndetshëm, një fëmijë sa më të shëndetshëm. Dhe për këtë arsye, sigurisht që duhet këshillohemi patjetër me mjekun. Në momentin që ky fëmijë vjen në jetë, atëherë rekomandohet marrja e vitaminës D, sidomos për ata fëmijë që lindin në periudhën e dimrit dhe nuk janë të ekspozuar aq shumë ndaj diellit, sepse është dielli ai që të ndihmon për sintezën e vitaminës D. Dhe këtu sigurisht që duhet këshillohemi po prap me mjekun për periudhën që ai duhet ta marrë, sepse duke qenë një vitaminë e tretshme në yndyrna, ajo grumbullohet në organizëm dhe mund të japi këto efektet anësore. Për kohën dhe për formën? Për kohën dhe për formën patjetër sigurisht. Në protokollet e tanishme është futur dhe marrja e një vitamine tjetër të tretshme në yndyrna, që është vitamina K, për profilaksi, për të mbrojtur faktorët e koagulimit që akoma nuk janë formuar te këto mosha kaq të edhe kjo jepet përgjithsisht deri në muajin e parë të jetës. Deri në muajin e parë të jetës. Thjesht për profilaksi, për të e kuptoj. Pastaj më vonë tek fëmijët merren pjesa më e madhe e prindërve, të paktën që puna apo përditshmëria na bën të jemi në kontakt, përdorin vitamina tek fëmijët e tyre në formën e multivitaminave apo në forma të tjera. Në kohë virozash, në sezon e dimri e kështu me radhë. Në momentin që një fëmijë është i shëndetshëm, ushqehet mirë, këto vitamina i merr nëpërmjet ushqimit, ndoshta nuk do të ishte shumë e nevojshme marrja e këtyre. Në rast se do kemi një sëmundje, një viroz ose diçka, është mjeku ai që bashkë me mjekimin përkatës për të shëruar sëmundje, i shoqëron dhe me këto vitamina. Por gjithnjë sigurisht nëse një fëmijë është e kanjoz, nuk ashtu siç duhet, edhe me farmacistin nëna mund këshillohet në marrjen e një vitamine, siç është vitamina C, që mendohet që ndikon anoreksit, ndoshta edhe një kompleks vitaminash, jo vetëm vitamina C. Por gjithmonë duke u këshilluar për të zgjedhur atë të duhur. Jo me mendjen tonë. Jo në markete, jo në forma të pakëshillueshme. Në fakt, vitaminat futen te ai grup barnash ose shtesas ushqimore që quhen OTC, pra barna që shiten mbi banak. Barna që mund të merren pa recetë. Nëse në supermarkete apo në vende ku këto tregtohen, ju i shikoni, mirë është që të këshilloheni. Pra po merrni produktin e duhur, megjithatë nëse ai është vendosur në banakun apo në stendin e një supermarketi, sigurisht që ka kaluar disa filtra që është lejuar për tu tregtuar. Por që duhen parë dozat, duhet parë forma e duhur nëse merret, nëse do të ndërveprohemi në një medikament që merr në çfarëdo lloj grup moshe, ose edhe qoftë edhe me ndonjë ushqim që ti merr që mund të ndalojë përthithjen e. Kuptoj. Pra janë disa detaje të vogla në dukje, por që bëj diferencën patjetër të madhe. Edhe meqenëse jemi tek fëmijët, por më pas të kalojmë tek moshat e tjera. Kozjatja besoj se është një tjetër pikë e rëndësishme që ne duhet të dimë. Them kozjatja në muaj apo në ditë.
Kur ne marrim... Sigurisht, në varësi të gjendjes shëndetësore të fëmijëve, mund të zgjasë dhe me muaj, nuk është se kemi diçka të përcaktuar. Mjaft mirë sepse është specifike për çdo fëmijë. Mirë është që të ushqihen sa më shëndetshëm, pra këto vitaminat i marrin nëpërmjet ushqimit dhe jo si shtesë ushqimore. Kështu që sa më pak ndoshta aq më mirë do të ishte. Në formën e drejtë për drejtë të tyre do të ishte akoma më e shëndetshme. Pa diskutim. Moshat e rritura, moshat madhore. Moshat madhore, duke qenë që trupi vjen drejt plakjes, sigurisht dhe vitaminat në ambalazhin e tyre e kanë të përcaktuar mirë dhe moshat cilat duhet merren. Kështu që kemi disa komplekse vitaminash dhe jo vetëm me vitamina, por dhe me minerale, që lejohen të merren ndoshta edhe për periudha shumë më të zgjasura. Flasim këtu për problemet me osteoporozën, që sonjat mund të marrin kalciumin të shoqëruar me vitaminën D, me vitaminën A, nëse do të kenë probleme me shikimin, me komplekset e vitaminave B nëse ata kanë probleme neurologjike dhe kështu me radhë. Ne kuptoj. Moshat e treta rekomandohet? Po patjetër, ka komplekse vitaminash që rekomandohen dhe për moshën 60+ ose 70+, sigurisht në formë doza më të përshtatshme për ta dhe në sasi më të përshtatshme për ta. Do shta të rritura krahasuar me gjithë të grupë moshat e tjera. Besoj se në këtë moshë kemi është më e domosdoshme. Sigurisht është më e domosdoshme se vetë sistemi organizmit është drejt rënies. Megjithatë, në këtë moshë kemi ato që ju thatë pak më parë, marrjen e të tjerave medikamente që shoqërojnë ditën e një 60-70 vjeçari dhe kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar, sepse duke qenë që ata në pjesën e tyre të mënyrës së jetesës marrin dhe njësër medikamente të tjera për probleme shëndetësore, mund të kemi dhe një ndërveprim ndërmjet këtyre medikamenteve dhe vitaminave. Po përmend rastin këtu të një antikoagulanti, pra të një preparati që ndihmon në mos piksjen e gjakut me vitaminën K. Ato ndërveprojnë shumë me njëri tjetrën duke mos na dhënë një efekt ose marrjen e hekurit me ushqimi. Gjithmonë hekuri duhet merret përpara, i shoqëruar me vitaminë C ose me produkte të tjera që përmbaj vitaminë C, me lëng portokalli apo diçka tjetër. Pra jap se duhet profesionisti, qoftë edhe për këto detaje të vogla të momentit të konsumimit të saj dhe formës, dhe këtu bëhet diferenca e rezultatit më pas nëse do të ketë efekt apo jo. Mendoni se ka nevojë për analiza paraprake? Pra, është e nevojshme që përpara se ne të dimë të paktën në rastin e marrjes së hekurit, sigurisht. Të dimë nivelin ton se duhet bërë patjetër një pra të mos japim këto simptomat vetmjekuese. Ne pastaj e bëjmë këtë. Pra kuptojmë ato gjendjen ton të debulesës dhe mendojmë se kemi mangësi të caktuara. Po sigurisht që duhet bërë një analizë gjakut për të parë nivelin e hemoglobinës në gjak ose të depozitave të hekurit, siç është sideremia ose ferritinemia. Shpesh vajzat me njëra tjetër ku kanë probleme me flokët rekomandojnë produkte të ndryshme për rënien e flokëve, por jo gjithmonë mund të jetë i duhuri për ai që ka shumë për shoqen të jetë edhe për ty, sepse kërkohet për të bërë një analizë më e detajuar. Kjo rënë e flokëve mund visi rezultati i anemisë që ne përmendëm, mund visi rezultati i stresit, i faktorëve kimik, i përdorimit të shumë produkteve të tjera. Faza postpartum që sërish. Po sigurisht që është. Dhe kështu që sigurisht duhet patjetër bërë një analizë shumë e detajuar për Dhe me që se jemi këtu, kjo pjesa e vitaminave estetike është kthyer dhe në një lloj trendi, të paktën kjo e flokëve duket se është goxha e përhapur. Pra edhe këtu duhet jemi të kujdesshëm, jo gjithçka që na këshillohet të merren, shpeshherë këshillohen edhe nga parukierët të merren vitamina. Ndoshta edhe parukierët shikon problemet që mund të ketë floku dhe deri diku diagnostikon, po themi në thojza problemin që mund të ketë. Megjithatë është patjetër edhe mosdoshme bërja një kontrolli për të parë nga vjen kjo rënie e flokëve. Pra të shikon shkakun për të luftuar problemin. Të mos i bijem kaj shkurë dhe të mos e gjejmë shpëtimin tek kalimi me këngën e ujit. Pasoja, a mund të ketë? Patjetër, sidomos vitaminat e tretshme në yndyrna. Cili grup vitaminat? Vitaminat e tretshme në yndyrna janë vitamina A, D, K dhe E, duke qenë që ato depozitohen në organizëm, shfaqin probleme vërtet madhore ndonjëherë për shëndetin, ato që quhen hipervitaminoza. Ndërsa për vitaminat e tretshme në ujë, që është grupi i vitaminave B dhe vitamina C, duke qenë që ato eliminohen nëpërmjet organizmit, nuk është se s'kan fare efekte anësore, por gjithsesi janë më pak të rrezikshme, po themi, se sa ato të tretshmet në yndyrna. Ne kuptoj, po me efekte anësore çfarë quajmë? Për shembull, po ju marrim rastin e vitaminës A, mund të japi vërtet probleme të tharjes së lëkurës, probleme gastrointestinale, probleme edhe ndonjëherë dhe psikologjike, shpeshherë
rekomandohet marrja prakne e produkteve të vitaminës A, por ndonjëherë pa ju shpjeguar saktësisht se çfarë ndodh me organizmin nëse ata marrin këtë vitaminë A. Dhe kur ndodh mbidozimi me idenë që po shërohen më shpejt nga këto akne, shfaqen këto efekte anësore. Nga praktika ime e përditshme ndodh shpesh po kështu me vitaminën K, nëse ajo merret, tham që ishte një faktor që ndikonte tek koagulimi, mund të shfaqen dhe hemorragji. Dhe besoj se shumë rrallë herë mund të shkojë mendja vetë individit që e ka nga vitamina. E ka nga vitamina, se duket si diçka e padëmshme në fakt. Ne e kuptoj. Diçka të fundit para se ta mbyllim, çfarë do të themi? Që gjithmonë të këshillohemi me farmacistin apo mjekun përpara se të marrim këto vitamina, pavarësisht se ato lejohen të merren edhe pa recetë. Faleminderit shumë për prandimin në këtë studio dhe për informacionin që ndave me ne, por edhe me shikuesit. Faleminderit. Punë të mbar. Faleminderit. Publicitet kemi tani dhe më pas do të kthehemi në studio për të folur pak për ditën ndërkombëtare të muzeumeve që është pikërisht sot.